Ju kërkoj ndjesë, po do ta, do ta filloj duke shtruar një pyetje për të gjithë ju. Për të gjithë ju. Si mund të quhet? Çfarë emri mund t'i vihet? Një kryeministri i cili fluturon disa mijëra kilometra nga vendi i tij. Për të marrë pjesë në një samit ndërkombëtar të titulluar Samiti Global për Demokracinë në Barcelonë dhe mashtron qytetarët e vet, u thotë se unë isha për një vizitë në Spanjë tek Pedro Sanchez dhe nuk thotë një fjalë të vetme, mban sekret para mban sekret për qytetarët e vendit të tij pjesëmarrjen në samitin global ku ishin një numër i caktuar kryetarësh shtetesh apo kryeministra nga një seri vendesh të Amerikës Latine, të Afrikës dhe pjesë të tjera të globit. Pra, edhe një herë, kur një kryeministër shkon në një vend, merr pjesë në një samit sikur të ishte klandestin, në një kohë kur ajo ishte një ngjarje publike ndërkombëtare, ngjarje publike ndërkombëtare, e ftuar nga Kryeministri spanjoll me një numër të konsiderueshëm kryeministrash dhe kryetarësh shtetesh. Çfarë emri mund t'i vini ju një kryeministri të tillë që fsheh pjesëmarrjen e tij në një samit ndërkombëtar? Dhe e shet se ishte për një vizitë zyrtare në Spanjë. A mund ta quani këtë një burrec, një langaraq, por mundet edhe një prostitutë amorale politike. Pse kjo? Pse kjo? Së pari, samiti në të cilin u paraqit siç deklaron udhëheqësi i të majtës botërore ekstreme Alexis Soros ishte organizim i tij. I tij. Lexoni postimet e tij në, në që ka bërë dhe kënaqësinë që shpreh. Së dyti, ky samit e vërteta Nuk ishte. Ishte, ishte me një mantra anti-amerikane, por nuk ishte pro-europian. Jo. Nuk ishte një samit pro-europian. E fundit, si mund të fshehësh pjesëmarrjen në një samit të tillë? Cilat janë arsyet që fsheh? Burracak, langaraq, janë të pakta, po dhe prostitutë politike, po dhe e tillë nuk e fsheh, ti shkove. Shkove. More pjesë. Je në panel. Je në foto. Kujt ia fsheh ti këtë? Pra, shikoni se çfarë se çfarë nuk e di cilën fjalë t'i them. Nuk përdor fjalët e tij me të cilat ka lind në gojë, nuk ia lejoj vetes, por i them të paktën langaraq. Ti shkove, njofto që isha në samit, samitin global për demokracinë, të organizuar nga ekstremimi, ekstremisti i majtë Alex Soros. Mirëpo, këto lëvizje midis ekstremeve, të këtij njeriu pa karakter, delinkuent, i kapur nga ligji shqiptar dhe ndërkombëtar, bëjnë qesharake Shqipërinë dhe shqiptarët. Ky mendon, çfarë tregon me këtë? Ky tregon me këtë se ky nuk ka interesa kombëtare. Shkove, pranove, pranove dhe u anëtarësove në bordin e paqes. Dhe për këtë shqiptarët meritojnë shpjegimin që vijon, ne kemi miratuar këtë plotësisht, sepse po të jetë çështja për çështje të sigurisë kombëtare, ne absolutisht pa asnjë mëdyshje votojmë dhe jemi në anën e Shteteve të Bashkuara. Mos të ketë iluzion këtu. Dakord. Po tani ç'të shtyu? Të shkosh tek ata të cilët kanë qëndrime të kristalta anti-amerikane. Dhe ata, ato qëndrime i kanë për interesat e vendeve të tyre, siç gjykojnë ata, siç gjykojnë ata. Ku i ke interesat ti? Ti s'ke interesa për vend, ti ke interesa vetëm personale.